Po ti mbive më i bi në këto tjo sështë më për ty. Asa jo sharki sështë më për ty. Ky gëshet të bëjt rash sa bishti i kalit. Gjerë di më thoshe sa trupi i kumbullës në borë. E, bardhoshe gjyshes. Tash borës mund të kenë më mandjen të këzëry, sa do i bukur qoftë. Merë. Ajo është për ty. Thash se po mjepje në i mollë gjyle si dikur. O, shot! Shot maj! Qikat! Nifa! Hajde bujru! Po si jemi o gjyshe? Mirë se gjetëm gjyshe! Po ku jeni? Po si jemi mori gjyshe! Po si jemi në rralë! Në mori mali për besë! Po për besë! Kjo pa e në i qëroj si ju! Si ju veç, e mbarua! Po si të ka fyma mori shot! Ah, ku që kure ka filluar shot atë shput! E lumë si kjo për ka e banë! Po që duhe kjo drekja ti kreshnikut, ha? A e një jutë, pas ka ikur nga burgu a zëm Galica. Moj, pa e dhe gjuam, po, a është të vërtet? Po e vërtit është më gjushë. A, pra ndaj nuk e s'ka kjo shputë, ha? Nif, po lene tash. Jo, jo, me gjushë gjithmoni hapim zemrat. Gjushë, kush e disa të madhe e kanë kreshnikët këmbën, ha? Ushi, po duhet një vitë të mbarosh i palë meste. Usho, po qesh pak edhe di, hajde. Ose më mirë në këndonjë ka. Aha, janë putur telet. Po me zëtë ullët me gjyshe jasa për ne. Ah, bjeshko, bjeshk. Eh, mos na i kujto. Këndonim maj thepash. Dhe djendë në nga të monim. Dhe shotës që kishë dhe në besën njëri. Dhe kjo besë dhe në vretë më shumë se vargojnë të burgut. Të thavë gjua, ato vargojnë ka këputuraj. Atë këshim lindur tjemë. E, i ka përcujem disa herir beret, po. E, që da, harruat prisit gishtin e vogën. Po, në e prit, po, gjushe. Aha, tani dhe krahun, po t'ju presu një. Po, ku ka më mirë se me qenë qik? Këtyre trojeve u duhen shumë djemë. Kishin rëmbyrë disa vajza. Prapë? Po ku, me detë për ne. Mos kini frikë, bardhoshet e gjyshes. Kjo është një pridasme dhe luftrat gjithmonë toki ka bërë. Po një për mëri gjyshes, si e por sa fejuar ka frikë më shumë prandaj. U të rashgofsh. Po ku? Në rrugovë. E, djemë të rrugovës. Shokët nuk i kanë. Thonë se atje pinë në ngëbore. Bre, ke paska për të zbardha koma drejkja. Po ato vajzat, ku i rëmbyen? Shiko, shiko kjo. Si kur dashkat në ishtiroj. Neri a zemi të atë punë. Ah, më gjyshe, lumë si shota që e nje atë që do marë. Po ku ka djemë të këqi, kjo është Kipri, më i vajzë. Zdim për këjmë barën këto qorape, më gjyshe. Në hedhin duvakun dhe në hypin bikalë. Po ku ajtë, qëfa i kanë fatë të ajtë? Hajtë se zvesu pa ju për cjell juve, jo. Edhe pak dit në kanë betur. Kushe di atë heres shihemi ma? Kur të vishte kënëna jote, do të rrisë si mi kesh. Gjushe, liret në këndoj një kanë. Jo, motra, nuk mundem. As ta një moj kja zemi iku nga burgu dhe mundi këtu. Jo shakimoj, pal tim duhet ka pështi. Hajt po të thëmë. Që janë këto gjëmë që po si lera. Po lufton rrugova e peja. Na u ka ras serbit e dera. Demi sufi trim si fjera. Më tutje dina ja. We'll be right back.
Fali se dia. Mos e ul kokën o shot. Burgun e theva për të mbajtur fjalën. Kam ardhur të të marr. Mos mi fol vajzës more djal. Sa është zakoni ashtu. Hajde unoni. Hajde pojdo. Tu një tjetër u bas. Tjetër mi sele. Tjetër. Si e ma Halil? Si e ni. A je Halil sa i dhja. Si e ni mirë. Mirë falim nërës. Përdojnë. Pojdo. Të dhja në burgo dhe ndër. Po, bac. Ta kena mësy për të mirë, mikë. Ajrë në qoftë, si miku dhe këmiku. Kemi ardhë me marë shotën. Paj, atë vajzë ka mërë miqë. Dhe edua më forë se se i cilin t'janë. Edhe gati s'jemi berë. Pas edhe këtë ndër posa ka darë për e burgut. Shtu e kam punën, o mikë. Qenë ka e thëndë mos jemi mirë me asë një që shkel këtë Kosovë. Halil, dy herë në ke këthyrë më është. Besa, më ngushtë më kini zena, miqë. Më ngushtë se sot nuk e kam djerë vetën. Pse këshu, more, Halil? Bukë në ndodhët në shtëpi. Ajde, bëjru. Po, boj, po, po këta kanë ardhur të marrë i shoten. Si të thua, shtio, Halil. Atere u bëfë si thonë jorë, miqë. E të lumë gërë. Ajde me qoftë për hajë. Hajë me qoftë. Hajë me qoftë, shëse. Falim dhejre. Bëri gati shote. Planin e kemi të hymë sonde në Galicë. Ndonë se dim se kullën a zemit ja kanë rëthuar. Ty hymin letë janë zherit. Sonde atje do hymë gjallë avdek. Po, more, po, por i duhet shkuar në ndima saj nënë. Dy tri pushë do t'i shtjerë dhe ajo umësua tani. Sa të erët edhe pak edhe do nisemi. A, sonde ma do kjevi të rrimë bashkë. Da që, mikë, mos të lujnë a fjallë. O shotë! Merë a zemë Galicë dhe i pafsh hajrin. Ma bëja lau me pi. Babë. Kështu të erdi rada të dalisht nëse. Jo si shokjet. Unë me ndojë ndryshe. Por edhe kështu, kjo Kosovë nuk në e quen për kori. E kemi laku në fytë të gjithë. Ma i menderë këto robe. Dhe mos e korita zemë Galicën. Në vend të topaneve, po të përcjelli me batare. Bura, jemi të rëthum. Me bëja lalo, mikë, të kemi bujt komice. Digjet kjo kullë për ju, bura. Shot, ta është vetëm këtë mungonde. O bura, të qajmë rëthimin. Mirë me që. Pas një fitore si kjo një luftar, nuk ka pse të rizënd. Vërtet, nuk na u vras një. Tani o nuse nuk e pse që është burri për luft. Beteja si kjo rral kanë bërë dhe luftar të vjetër. U bë ka qko, Hazem. Sa shpejt kalojnë. Qfar ke shumë? Azjo. Ti di qka fshe. Paj, kë ka puqë? Nuk po më rrinë në kokë. Do të mësohet të rrinë. Nuk po di si t'ja bëj me këtë gërshet. Askuj s'pa jazë e djeli. Dy halët në laj pas ke shot. Them t'a pres. Më e mira me flok të gjata. Shkurtoj pak t'u preft në pak. Paj nuk kam kohë të merrem me të. Qfar ke shot?
Azem, kam dashur ta them. Dikush më sheh vëngër këtu. U bë kaq kohë që luftoj edhe përsëri. Dhe nga kjo që ke kaq e mërzitur? Po përse më shohin kështu disa, Azem? Unë i dua të gjithë si vllazën. Edhe miqdelia, kthen udh kur më sheh. Ja tjetër burra. A jeni burra? Kemi edhe një grua këtu, miq. A e fort më nusi Azem Galicës? Paçi më miq. Pusht që ke bërë sot më shot. Dorët. Leila. Krisi asaj daullu e, pasaj fitore duhet valja trimë. Asja kam forë që anë ato një të në rrugë e qeta. E mu e mu e mu e Hajder djale, krisi këtë daullu. Hajder djale. Lodha burrë. O nusja Azem Galicës, më mbush pak ujë. Nga beteja në valle, bukur fort. A shumë shpet u lodha, o miq. Azem Galica, po e mban nuse në qetë? Ku ta qoj, o miq, në thuj. Shota pa lufton një lojsin e të gjithë. Nuk mbajt nuse në qetë, more djallë. Duhet a kthesh në Galicë. Galicë? Në atë kund të djegum kam betur ajo nëne lodhur dhe e thyër për gjandarve. Qoj e diku tjetër atëhere, ndash në kullën time, ndash në radishet. Akoma nuk kam vdekur, o miq. Pa nuk të tur për anë kjo gjah e burë, jemi në luft. Nuk e morë vesht, përse valjet me t'in mes? Për deri se luftojmë bashkë, më takon të pyetem edhe unë. Gruaj atë lidhë kam betuar. Një pri si ti duhet jeti lirë si era. Ga kemi t'gjithë. Pas janë gato në për luft e burë. Janë, o miq, janë. Shërri botës janë, edhe kanë qenë gjithmonë. Edhe ajo troje lashtë, thonë se për shërë një krua e ushem. Gato në kanë luftuar gjithmonë, o miq. Rior t'jallë se të nëzjerë buza që u më shtakoma. Pa dhe gra prise një isërje jonë. Po, po, por e gruje me zdi veç se t'gatuj buk misri. Qe besa dhe pushken e kapa të lip nevoja. Mos i dënë ka që rëndë gratë, o miq. Po ju andi, mos i qmoni më tepër. Mos unë ze, o miq, ta kanë drejtë. Heo, pas ke ardhur të mjapë është samen që si kisha. Pas pak, unë këtu e mësafiri e Azem Galicës. Pra ma shodo skepë se të hysh në hakër, pa është vezi lufton. Baj vendin të dormik. E duhe këtë trim se doj e ashtë për që është. Po shodo është thot vetë. Më su përzikaj shumë në punët të tjerët. Ndje i vetën të pandarë, kam grën bukë. Bukët pas për mirë. Lero mish vladanin, ajo dhe sonde është, nese të ikë. Vërtet o vladan. Po, si u ndodhe këndej? Rëndë luftojmë bashku dhe ushtro hungareze. Bashk? A, jo, jo. Ma mirë se i cilin vendat. Po, Azem Galicës kush nuk e ka nevojën, edhe ne atje edhe ju këtu. Këtu nevojën për njëri tjetrin, mes nesh e din vetë. Në qofë shmiki Azem Galicës, kur ta ndjesh vehten, keq kërkon di. Do të përgjigjem. Jetën për Azem Galicës e kam. Pra ma nuk thej prap krajli nga mërgimi, u veç të kju të ta kem kokën sigur. Cili krajl? Krajl tjetër. Krajl ju s'ka për të fyrë kur? Kështu e krajlim? A im pa dënuar i 100 vjetë burkë. Shumë rëmë të paska dënuar, paska dashti i marrë shpronin. Jo, për ca toke, ca gjashe, ja kështu si puna juaj.
Si kështu? Ne si jemi qetnik. As ka qak. Ju andegjeni shumë të tilë. Pa pas në mërë tërë sjale të burë dhe është. Krajli ju të falë prap dënimin, po t'i shkosh për shtatë. Për mua kur më zukët krajli? Veç, këtë bukë mos e haro. Së të vërët. Lero, veç, a i nëse do ikë. Shotën, nuk e kena për ujo miqë. Ajde, shotë. Ajde këtu afërme. Mua më presin diku. Duhë t'i ikë. Po përdo miqë. Rritë jo kur të ndaqë. Tje kur bërë daullë e gjitu, s'kjil gjuha. Miqë dhe lija. Thash pleqeronim diçka për këtë luftë. Miro Azem, porri. Me Hasan Prishtinën bisedova gjatë, Mitrovic. Qëta tha? Krali po pregatitet prap vinë, ne duhet jemi gati. Gati jemi. Hasan Prishtinë e di mirë këto punë. U dash ka dhënë kushtërimi. Krali mendonë se asgjë s'ka lojt nga vendi pa çka se ne u përgjakëm me Austriakët e me Bulgarët. Por leta di mirë se nuk u përgjakëm për e sapti. Ta lishajmë kushtërimi. Po, dhe pavones, qetat e kseane i lajmërova të mlidhen. Lufta me Austriakët e Bulgarët në mësoj shumë gjera. Këte në mëson edhe lufta ati i kuvendit madhë në Prizren, e aty në burrave të penës e të pushkës me Abdilfrashin e Toskërisën krye. To me thano burra, kjo gjaket, që nga fundi kësaj lufte dhe fillimi luftës me kalli. O, si je general po mdugesh me ta, miq. Si kam dashur kur gradat. O, për shalet pa shgadon, mërë miq. Për nuk e dindi që këto grada ja gjithdan vetë ministri luftës. E kemi punuar për andorve sultanve të jo me këti. Merë jo shëtë këto nishane, edhe me i gatuaj për dark. A, jo kështu, miq. Shotë, moj bi. Unë t'kam suar vetë se si zbrazet pushka. Po sështë kjo jetë për ty, moj bi. A zemi do më mirë t'i përkundesh në djep një kreshnik. Umë sova tashme këtë jetë, o miqë. Der tash lufta s'ka qenë gjë. Tashme krajlin do t'jetë edhe me e fort. Edhe qetët, po do t'i bashkojmë si që di gjove. Nuk prish punë, o miqë. Aqë më mirë, bile. Një motor me s'ka që vlazënve. Azem. Si e thua? Unë edhe është një herë mendin time. E për ata është vetë po kërkon t'i bashkër qetat. Shota s'ka me vend këtu. Me ishdelia! Rjor bek se kështu si shte munësht. Me ishdelia. Qose Shota po e pengon luftën tonë dhe po në përçan, atëherë letë shkoj. Atëherë o miqë për shkoj unë. Ikja jote e vret Azemin më shumë se imja. Letë bëhet e jotja. Veç këtë pushk nuk do të heq nga dora. Unë utë o miqë dhe lija. Shotën nuk e lishëm tash. Shota s'na pengon të bashkohemi miqë dhe lija. Shota i ka ba vend betës o miqë. Shota për Azem Galica. A thua dhe ti e një mendje me këta djelmosha? Qeta vendos për gjithë shka. Mishdelia! Mishdelia! Në i latë gjitha në mesë.
thash që ky gëshet duhet prerë. Ky gërshet më shot të qëndron shumë bukur. Ja dhe kjo luft botërore mbaroi. Së shpeti do të kthejmë në Francën time. Së bashku me kujtimet e kësaj darke. Natyralman, njeri ju ka nevojë edhe për kujtime. Generali bashkëleni një tërëz me komit. Me gjithë se herojt akoma nuk me kanë ardhur, unë mendoj të anisim u vërturën. Ale vëtër sante, gëzuar, komandant. Më fali, ju jeni i bindur se Azem Galica do i përgjigjet e fesë suaj. Pse ju dyshoni? Ardhje e forcave të mija këtu e rrezikon të ngjarje. Pikërisht kjo gjë do ta detyroj atë që të vi këtu. Veç mos harroni se keni të bëni me Egërsi Ramalesh. Nuk e besoj. Megjithëse po t'ishe kështu, misioni im do të jetë më i lehtë. Po kam përshtypjen, komandant, se jeta, historia ka imponuar këtë popull që ti jetë kaq të rinj. Jeni tepër i magjepsur pas tyre, general. Atëherë dëgjoni këtu, komandant. Si general do preferoje më tepër një latë të rimë dhe të zgjuar si Azim Galicën. Po ju mos u shqetësoni. Sonde këtu unë jam në pozitën një përfaqësuesit Atlantës. Dhe si tjilë jam i detyruar të influencoj të Azim Galica që e të heqit dorë nga luftë. A i sigurisht jesh një hero, por një kosisht është edhe njëri. Dhe si tjilë unë shpresoj se dëshëron të jetoj. Dhe se dëshëron të apoj të luntur atë gjandarkun e ti. Unë do të apremtoj këtë jetë. Po në nënhijen tuaj, dhe ju do të aprovoni. Kështu po, por... Ekziston një fjale urtë, komandant që thotë, mund të vrasësh me plumb, po mund të vrasësh edhe me pambuk. E, në këtë rast, unë jam me të parën. Plumbi bën zhurmë. Dakord. Kështu pra, me gjithë se ne nuk ram dakord, sërishu morëm vesh. Kjo është edhe forca diplomacisë. Tani, do më falë një minutë? Ju lutem. Diplomacia në këtë rast është e tepërt. Më thërisni atë bullen me sy të lidhur që pret në korridor. Shpejt. Ai flamur shqiptar që valëvitet është turpi ynë. Më saktë është vdekja ime, po unë nuk dua të vdes. Dëshëron të ulesh në vendin e një generali. Dëgjo, këtu pas pak mund të vi Azim Galica, mos u tremb. Atë sy që humbe nga dora e ti mund të fitosh me të dy sytë e ti. Pas bashkëles e kemi radhën të agostisim ne, më sakt ti është detyr. Do jetë mirë njohja për bukën e ngranë. Është rrezikshme. Tërë qyteti është mbushur me forcat e ti. Edhe flamur, jere flamur. Pasi të bjerë Azim Galica, do bjerë dhe i flamur. Është rrezikshme. Ti du ta kishe bërë me kohë. Që kurse jetoje me thënë ato guvat me lagështirë. Kishte lehtë për mua. Ai kurs më besoj plotësisht, do në kurs mundet e në rejko burë në kondër ti. Pas shpinë të kishe bërë. Pas shpinë kisha që miqë sa që... Njëse po më qëtitë sonte. Më zvalojo buka e misër që ke ngrenë me të po bënë reakcionin e saj mitologjik me ty. Më këshkelje. Zdoa të mjë dhe shprikë. Si urdron. Ky rast ideal që në sjellë generali kalimtar Bashle, duhet shfrytëzuar. Ai kaq mund të bëj për ne. Ai shtirët si simpatizuesi tyre, megjithëse unë as këtë se besoj. Nuk me lejojnë ca fakte për të besuar, sepse nëse këto së duhen ty t'je njëri praktik. Sante dhe pro. Si urdron. Do të gostisë, Azim Galica. Do të gostisë edhe ty, Drenushe. Ua kam borgj. Një herë zura një Drenushe dhe ua drgova grua se fëmijëve të zbavitën me të, kurse ty do të qoj në ferë. Dëgjon, në ferë.
Vjen mirë, komandant. Që tani e shikoj të gëzuar. Pa para një banketi si ky nuk ka si të ndryshë generalin. Ka ardhur Azem Galica me të shoqen. Le të hynë. Tu një tjetër. Faleminderit, po armët si heqim. Këtë zakon në e kalën i sa boletini. Si të dëshëroni ju. Jeni te për të lirë. Ju lutem, urdhëroni. Nuk e dija se keni ftuar dhe të tjerë. Çdo gjë në këtë darkë është për nderin tuaj. Zini pak. Fundi një lufte gjithmonë mbledh rreth tresës aleatët, që ata të topin gotat përfitore. Jam shumë i lumtur që ju përgjigjit ftesës sime. Le që ata që i bashkon lufta nuk mund t'i ndaj asgjë, as edhe një vend. Atëherë, përfitore. Megjithse ky urim nuk është fort i sakt, zoti general. Këtu ende nuk ka një fitore përfundimtare. George person dhe jeni lirë. Kam dëshirë të shërbej vetë miqve të nderuar. Më lejoni që edhe një herë t'ju falenderoj prapë. Me zotin Azem Galica jam njohur në një çast kritik betejë. Ma në mos gabon pikërisht atë ditë ju zut shtabin e regjimentit austriak. Ju them të drejtën nuk dija ç'po bëj. U ndolla befas në rrethana kretë të papriturë. Por ne u kuptuam shpejt. Zonj, jeni lumtur tani pas mbarimit të kësaj lufte? Për ne lufta nuk ka mbaruar, zoti general. E ngostin e mikut, sido që ti jesh, duhet të tregohesh e lumtur. Ja një përgjigje e zgjuar dhe e bukur. Keni fëmijë? Po, e kemi një djalë. Ti rroj. E fëmijët. Fëmijët edhe lufta janë dy përjashtime të vrashtit. Tek ne dy gjëra që kanë bashkëtuar gjithmonë, zoti general. E besoj, zonj. Vendi juaj ka disa cilësi tepër originale në këtë gatishull. Unë nuk do të çuditesh asikur të dëgjoja se gratuje në ko lufte lindin vetëm binjak. Zoti Azem, tani sigurisht që do t'i ndroni këto rroba. Jo, ndoshta asnjëherë. Ashtu? Edhe ne kemi patur një grua të veshur me rroba burri. E quanin George Sandy. Edhe ajo ishte një luftëtare, por jo e pushkës, por e pendës. Dhe si e tillë ju imponua historisë e Francës. Lumë si ata popuj, komandanti kanë filluar ta kuptojnë gruan. Si shumë lartë po më ngre, zoti general. Nërsa unë nuk jam, veç se një grua te për e thjesht, si të gjitha gratë shqiptare. Ti më shoqi i përkasin të gjitha. Pe për modeste, ndëruar, pe për modeste. Përfitoj nga raste, jam shumë kurios të di për zanafidhën e jetës suaj në këtë ullë heroizmi. Ose më sakë, mund të më thoni, si veshët këtë rodhë? E thjesht. Ne nuk njohim tjetër udhë veç kësajt liris, që kur lindim e gjerë sa vdesim. Po tani shpresoj se fati do t'ju shpërblej për tërë ato që keni bërë. Nuk mund t'jeta që pa shpirt. Më lejoni t'ju uroj me gjithë zemër, të jini të lumtur dhe të rrisni fëmijë të bukur. Ju falemnders, me gjithë se kjo është tepër e vështirë. Oh, jo, të rima si ju nuk mund t'i përfitiroj ndryshe, vetëm se të shpërblyer nga fati lumtur. A, kush e di sa e adhuron edhe populli juaj? E kam dëgjuar se ju këndon plot këngë. Populli im ka një adhurim të pafund për çdo që lufton për lirinë. Dhe për këdo që e respekton lirinë e tjetrit. Ne kur nuk i kemi rënë në qafë lirisë askujt. Këtu s'kemi ardhur të bëjmë histori. Për dikë historia është e idhë të fort, vetvetiu. Nëse, më duket se nuk u thanë ndonjë gjë që të cënoj njëri. Më thani, po nuk ka përse të mos mirë kuptohemi këtu. Këtë kemi dashur gjithmonë, zoti general, por që do s'pas ka drejtësi. Këto fuqit e mëdha vendosin gjithmonë në dëm të të vegjëlve. Kështu dhe me 1913-ën. Për këtë s'mund të mirë kuptohemi. Edhe Franca ime, sot jesim. Së përjashtot dhe ajo.
E di, Liri, Barazi, Vlazrim janë një flamur i moqëm i saj. Që ditëm edhe më vjen mirë që edhe ju të dini për Francën time. E bo, i kemi edhe ne ca njerës të ditur e të shëtitur, të cilët dinë në udhëheqin fort mirë. Po kalojnë caqet e një banketit vogël. Besoj brenda këtyre mureve ka muna që forë sa sa ti caktoj caqet, edhe jo kusht tjetër. Më fani, zoti komandant, ku të cënuat? Po janë një farë mënyrë, zoti Azem fiu Francën time dhe unë sëri shqeshe. Dhe sëriqem, zoti general, nga këto që thash për ato fuqit më dha. Ndaj ne shqiptarët kemi vendosu t'i dalim zot vetëson. Nuk u përgjakë me austriakët e bulgarët që të robërojemi tani. Më fali. Qetësoni, zoti komandant. Qetësoni. Dhe ju lutem shumë, mos ne prishni këtë mprani. A, zoti Azem? Ju lutem pranoni këtë dhuratë modeste nga generali francez Bachelet, një simpatizues i juaj, i sinqert, personal. Faleminderit zoti general, po mua m'pëlqen më tepër pushka. Ashtu, pse? Kjo shfati takon së djeshmes dhe unë do ta ruaj si kujtim të së djeshmes, por pushka sot ka më tepër vlerë. Duhet luftoj me të njëjtën armë që kanë edhe armiqtë e mi. Po pas një fitore si kjo mbi Austro-Hungarinë, nuk është udhës që edhe pushka të gjej prehi? Pushka nuk mund gjej prehi për deri sa populli ende nuk ka gjetur prehi, zoti general. Populli? Populli është një tonë kaotike, zoti, asë e ma i dollhequr të rejtë. Kështu thoni ju, mbase edhe në një tjetër këtu në këtë darkë, por dijeni, zoti general, se populli ju në është vetë udhequr gjithmonë drejt lirisë. Për të nuk arën si emri njerës apo tjetër sushtri. A i ka këthyër pushkën gjdo armiku. Pa nuk kemi mbledhur këtu sonde për të festuar fitoren mbi armiq. Po çemri vini ju atyre që pas kësaj fitore për cilën ju ngritë dolli, na kthyen pushkën, na vranë na prenë. Vall, ju nuk e shihni flakën e kasolleve tona. Nuk e nini dhimën e Kosovës. Zoti Azim, jemi mbledhur sonde këtu për të festuar fitoren mbi Austro-Hungarinë dhe jo për të rishikuar disa probleme të konferencës së ambasadorëve. Ju rikujtoj se kjo konferencë shpreh vullnetin e fuqive të mëdha. Kur është fjala për vatanin, vullneti i popullit qëndron mbi vullnetin e fuqive të mëdha. Nuk u kuptuam, ndeshje të them. Ju nuk mund thoni asgjë, zoti general. Këtë mund ta vërtetoj zoti komandant. Ushtarët e mi luftojnë për tokën e tyre. Aty ku bukës i thon bukë dhe ujit ujë është tokë shqiptare. Vetë toka nuk e duron tu. Ju nuk e njihni historinë. Historinë e saj Kosova ka shkruar me gjak. E përsëri me gjak do ta mbrojmë nderin e saj. Te ti e di fort mirë. Edhe i gjak i bogës, rrugovës, plavës e gucis, nuk ka përshkuar dëmë. As vikam atyre dhe jetra grave fëmive që ju i masakruat. Ato e bëjnë historinë. Lutëm, zoti Azem, mos atakoni njëri tjetrin. Zoti general, ju deshët vendosin në një tavolin dy armiq, gjë që zbehet kjo. Unë kërkoj paqe në mes jush, për hir të Kosovës. Kosova është e jona dhe ne dim të mos e lypim, por të ta fitojmë atë, zoti general. Historia na ka treguar ne shqiptarëve se për të mbrojtur Kosovën nuk ka rrugë tjetër, veç luftës në përmale. Në falni. Oh, jo, zoti Azem, ju lutem, mos u ngrini, mos na prishni këtë mprëmje. Zoti general, ju e bëtuajn. Tani u ngritëm edhe nuk kam më kuptim që të ulemi përsëri. Lam të mirë. Bashk do të shihemi përsëri. Lëshoni, hapi për rrugën. Azem Galica. Ushtarët sërbe ullën flamurin tonë nga shtiza dhe hotelit Skënderbeg i vunim Milçat Dushan. Ja, kjo është historia që dikujt i vjen fort e hidhur. Ju thash, zoti general, se lufta ende s'ka mbaruar. Gjak për gjak, e vdekje për vdekje. Të nxehtë mbete moj e uruar. Në vend të fëmijës të pata gjithë jetën. Besniki që ndruam njëri tjetër. Apo s'do të të them si një grua besniki. Një se ti e ka në dorë edhe ajo nusja Azem Galicës. Por pushkën e dorën e saj po gjëmon,
ajo po lufton si burrat. Po çpata unë me atë grua? Mos i hyra kot në hak. Ajo me të vërtet po lufton. Ka të drejta, Zem Galica. Duhet bashkohemi. Ndryshe ky qen krail do na haj kokën. Kosovë, Kosovë. Prapur obrove me gjithë gjakun që derdhëm kundër austriakët. Por s'do të lem të tillë, jo. Miç, ka ardhur kryeplaku jo brisë, kërkon bisedoj me ty. Ledvi. A je miç Delia? Are o burri dhe vëtë, are. A je burë. Një tjetë o miç. A je si je. Falem nërës. Tridhë një o miç. A është duhan burë është kjo jo grash. E me detë, me detë. Përse me detë? Do të humin përseri Kosovën. Bol dhe erdhëm gjak me austriakët. U të svilit kjoj poplë i shkret. Mjafë në miqë. Me kraj liz, bad luft. Do të humim Kosovën, the. Ne që u përgjakëm e te, do të përgjakemi përsëri. Si ku të zonë të mi thua shto fjallë? Mosun zë, miqë, mosun zë. Unë erdhe për shumë punë, edhe për të halët e mija. Qëfar halësh? A Zem Galica e ka kapur keqë me mua. Më ka që hapërmë për në dynja tjetër. Pse? Qi ke bërë? Hiqo përbes. Një natë që e da Zemit përkallon dhe për me skatunit tonë. Diku shqëlloj me pushkë. Pas pak erdhen forcët e gjendëmërisë. Mirë ba Zem Galica kujdonë se gjëllova unë për lemu gjandarët. Nga kjo, përbes nga kjo. Ti vetë. A je për lyër me këtë punë? Për atë miqësi dhe të parve tanë jo. Pa mu më duket se vetë a Zem Galica është për lynë punë të liga. Ma e gojë nërburë. Pa thonë se është i shqitur dhe Italia. Këto ditë është takuar me ca gazetarë të uaj. Do lëvë djejë ndaj po luftonë. Po ndorën të ndo miqë dhe lija. Jebi fund vujtit të këti populli. A Zem Galica po vretë njështë pa fashëm. Dhe shqiturve, miru a bënaj. E, s'pa dhjetë se kush është i shqitur. Janë nga të ruar e këto fije. A e marrë veshtë. Qfarë? A Zem Galica me të shoqën u shtrunë me një sofrë me një general francesë. Jo. Me detë për ne. E, a Zem Bejt, a Zem Galica ta pa shërrin të Andrenica. E shafë se s'po djenë mirë. Unë pa i kjo miqë. O miqë, ta kam sjellë djalit më bësh luftar si veten, se ti po lufton për këtë tokë, si thu. Mirë. Dhe verën i dorën zemër për këtë Kosovë, e mos unë zeni gjakrë është atë kuvend me njërësit e krajlit. Si? Qështë këtë kuvend? Pse? Nuk di gjëti? Po ata po vinë të konë këtu në lugin e zanave. Qodi, pra. Po ato ty nuk të kishin thonë të parit. Po e Zem Galica qdo gje po e bën me kokën e vetë. A i shkaktarit i gjitha vujtjeve tona. Po, që po me ndonë, miq? Apo më lenë rehat në halin time. Po mirë, miq, ndorën tënde. Kurt. Për cilë e kërë plakun, dhe ati djali t'jepi një pushkë. Po, miq. Një tjetë, miq, Delia. A Zem Galica i shitur. A bën vaki kjo punë. Miq, kanë ardhur shumë njerëz e kërkojnë armë. T'i armatosim, pa popullin do kishim vdekur 1000 herë. Duhet jemi me pushën ka për balë sërbit, më thamë. Bukur fort. Disha kanë ardhur me shotën. Me shotën? Po. Përse? Po nuk po di ma gjallë. Mirë se rini, burra. Mirë se vjen, asu. O miq, e fituam këtë betejë së bashku.
Ju e fituat. Ne po rrim. Ashtu ju përshëndeta pa të keq. Krajli këtë do që ne të mos merremi vesh. Edhe këtë e dim, s'ka nevojt na e përsërisim. Noshta ne gratë veç të përsërisim, dim. Shko e shot në punën tënde. Qysh po më thua kështu, o miq? Po unë ty po të kërkoja. Përse? Njerëzit e krajlit po vim për bisedime. Bugur fort, shko ti me Azimi. Azimi ka shkuar të takoj Hasan Prishtinën me ngutë dhe po vënohet. Ata po mbrin. Shko tjetëherë. Po duhet t'jesh edhe ti, o miq. Ke të tjerë. Mos më lek kështu, miq. Sot e Galica. Besë kamra. Dale, kurri drejt papes. Dale, o djalë njëherë. Si është kjo punë? Na kurri ti mot rajon. E patë në fiur në istok dhe në amor në gjak. Ajo më ranë besë o djelmosha dhe ta shkoria e saj bjen bi mua. Shot e Galica, zot mi motrën tonë nuk pun të bëhet njëri tjetër. Ranë besë, do të shot. Mos u tremë, moj vajzë, ta shpër turpin tënë përgjigje mund. Shot e Galica. O një për dhe mi, jam dhe unë tu. Së të pa mërdaj. Malkuar qofsh mu im besë. Qysh kështu? Si mi koritur kur? O shot, s'ka nevoj ta marrash ti në mbrojtje duke qenë këtu. Ajo mua mu drejtua. Dhe dhe shot. Nuk të lëshoj, jo. Po kërkon gjakderdhje. Ajdi rregullin e qetave tona. E di mirë, gjakderdhje nuk po lypun. Shot e Galica, lëshoj së të bërë qek! Uri një të armë! Edhe ju. Shot e Galica, për herë të fundit për thëmë. Këto është të kujshojnë tumba, të panë bërë mua shosh më pashe këto tjetër. Iki më mirë me një turp se sa me dy. Me gratë s'bet luft. Miq Delia! Pala serve po vjerë. Mungo ka zemë Galica shu. Këto bisedime u miratuan prej ti. Mund fillojnë. Jo, presim ca. Një trimi si aji i falet një vënese vogël. Kështu ndodhë shpesh të bisedime, dikush vënon. Aji nuk po vënon kjellëmisht, dhe ne nuk kemi ka me unë. Presim, presim, ajdo vi. Filo, thuaj që ke për thëmë. Sho shumë gratë armatosura për rrëth. Ky vend pas ka emër të çuditshëm, Lugina e Zanave, janë gra apo zana? Edhe gra, edhe zana. Çuditëm, ka që lirit kënë gratë në këto anë? Jose një rast edhe pranohet, ja, bashkëshorti Azem Galicës sot ka ardhur të përbisedimim. Gëzohem që mi pet rastit a shohë. Këtu nuk kemi ardhur për të parë me njëri tjetrin. Fol edhe lëri gratë shqiptare. Si mund t'i zësh në gojë ato kur di për krimet ndaj tyre? Ushtria jonë si dhe të mirës përgjigjen për që bëjnë kaqak të malit mes tyre. Por të mirë, din. Ju i ndërseni. Ne nuk jemi kaqak. Ne luftojmë për lirinë e vatanit. Për drejta tona. Ju i kapni njerëzit tanë, ju ndroni fen me forcë. I qonin kish. Juve një kapicën t'u imbi krye. Ju i ndroni emrin. A jo e nderuar e bashkëshorte Azem Galicës e luftare shquar. Kaçakve ne s'kemi pse tua kemi nevojnë, ata si duhen askujt, edhe ne i luftojmë. E dim se si i luftoni. Zonjë ndëruar nuk... Nuk duat më thoni zonjë. Ju sjell përshëndetjet simpatizuese të krajlit, pa përfillur që ka ndodhur mes nesh gjertani. Luftuat bashkë me qeta tona kundra Austro-Hungarisë. Një meqësi u lidhë kështu vetë vetë ju e duhet arruajmë. Krajli e do sinqerisht Azem Galicën. Si mund të duen ata? Kjo është të gënjesh veten. Ose të dua është të gënjesh të tjerës. Zonjë ndëruar në... Mos më thrisni më kështu. Luftëtare ndëruar. Kjo jetë e ashpër mali nuk shohë të këtë bëra i të ashpër. Besoj të mirë kuptohemi. Disa personat të inspiruar jo drejt vazhdojnë të provokojnë gjak derdhe të panevojshme. Duket
bëjmë punë e dikuj tjetër. Italia ka synimet e saj mbi Shqipërinë dhe mbi Kosovën. Tani që së bashku i shporëm austriakët duhet kuptohemi. Ne i shporëm vet ata dhe ju erdhët na fushtoni. Nuk jemi përgjakur për hesat të krajlit. Me qeta tuaja, kemi pasur vërtet marrëveshje, po ata e shkelën. Tani ja keni kthyer pushkën. Ju që të bestyre. E nderuar e bashkëshorte Azeri. E drejto, i dërguar i krajlit. Mos kërkot na hedhësh hi syve. Është në interesin tuaj gjëshka që them, të popullit tuaj. Ju sjell dorën e krajlit për paqe. Kthehuni të gjallonit të mikpritni se gjithmonë kulla tuaja. Mikprese i cili në shtëpinë e ti. Pushkët nuk i lëshojmë. S'duam dorje prej krajlit. Folni edhe ju burra. Kosova gjithmonë ka pasur burra. Çfarë do të thuash o krye plak? Që unë të mbyllgojën? Vazhdoj shotët të lumt goja. Nejse, nejse. Më pëlqen të flas me shotën. Nuk është vetëm e pushkës, jo, vazhdoj. Tani shteti ynë është bërë një shtet modern. Me liri partijësh, zgjedhjesh, me të drejta për cilat ju do mbeteni të kënaqur. Parti tuaja. Një turigan. Ju më kuptoni, duam qetësi. Drenica Kremlice është dhunë për shtetin tonë. E tillë qoftë gjithmonë. Po mi shprejni kërkesa tu e cilëtërsisht. Në cilëtërsisht u a ka thënë gryka e pushkës. I doni dhe me fjalë. Po a themë. Të ndalohen vrasjet, grabitjet, djegjet, plaçkitjet kundër shqiptarve. Të lejohet gjua shqipe. Të ndalohet ardhja e kolonëve sërbe malazez dhe të bimi i vendasve. Të ndalohet internimi dhe burgimi familjeve të luftëtarë. A zojnë, këto janë të rëndësitë e për të madhe, por jashtë kompetencave të mia, më kuptoni, kam më pak në dorë. Atëherë, pse keni ardhur? Folni edhe ju burra. Ky për të mirën tonë ka ardhur. Po të mos e humbim njëra stil. Krali po bën lëshime. Fort bukur foli. Edhe s'kemi ç'themi tjetër. Po bëni shaktar të vujtjes të këtij populli, ta dini. Populli e di kush është shkaktari i vujtjes të tij. Dhe ju mos u lodhët në mushi mendje. O bek, po në merin qa, po në merin. Me sa sho, ju nuk po e përfjellin fjallën time. Edhe me bujarin e krajlit po s'ilën i fortë mos mirë njohës. A i dëzëmërohet? E njohim bujarin e ti. U thënje me pa besit tuja. Koha do ju mësoj se nuk keni rrug tjetër. Do i kujtoni këto, por do tjetë te përvonë. Ne tani dhe me shtetin shqiptar, kemi mardhënje shumë të mirë, as do jeni me mbështetje. Gënjeheni, Shqipëria është gjithmonë me ne. Prej këtu ne nuk ikim për pavdek të gjithë. Nuk presim dëshira tona të plotësoni ju. Egërësia dhe velpria juaj nuk nje kufi. Paqja juaj do tjetë për ne litanë fytë. Kështu po vritni popullin tuaj që e do paqja na i do të dëmoj për të. Ne kjaftoftë, se kemi gjakun uri. Urqësi burra, urqësi. Pazem nga ditë zutë fillonin bisedimet. Miloj do t'ishte dhe meze. Ajo e bëra këtë gabimun tani me këta sumer ka vesh njëri. Zdin që është politika si harbut qilën. Si, që në kemi harbut, eh? More, që ti bëj se kemi një zakon të fort se pa shabdukën. Zonjë, me gjithë së muarën vesh, kidin e rësin të më siguroni këthimin. Nuk të prek, kush jo. Për cilëni. Dunja tjeta. Falim se u vënova. Njerëzit e shquar vënohen për vinë. Shkaktar për vënesën janë gjandarët uj. Si ka mundësi kjo? Ju si duket i pas keni zbrazur gjithë fishekët. Po sa rritë në gjërë, tani që erdhët ju... Ato që tanë shokët e mi, janë edhe fjalët e mija. Jeri tash ka fol vetëm shota. Ja, folëm gjithë, ja vetëm aja. Pa, një e dërë. I thuaj krajlit, se ne shqiptarët nuk dim të vrasim pra për shpine. Nuk duham vetëm një drenis të lirë, po të gjithë Kosovën. Si urdronë, zotë Jazem. Doja për cilë me besti këdi. Po flisi, më rëshok. Unë nuk erdhe të amarë fjalet nga goja. Mos jeni grindur. Gjak shtotësia humbica. Në gjuajt i harbuder. Në të shpik nuk u morët vesh. Në të gjithë, oze. Gjak në zetë. Po, duhet gjakftosia që të mos ta thoni gjak në zetë. Ky e humbi gjakftosin i pari. Ska gjë, tregoj harbutrin e vetë. Fol, po dëgjoj. Zoti Azem Galica, krajli ju respektoni sa ju me... Ato drudo. Edhe me ju s'po mere mi veshën. Legje humba është do shpresë, kurse ju shoj gjakftote pa interesë. Si. S'po ju pëlqena as gjakftosia? More,
Kjo puna juaj nuk merret vesh, drillni bishtin si ajo bushtra e keqe. Apo jo, miq? Me sa mësish. Largohemi, po zemërimi Krajlit do bjerë mbi ju 2 fish. 10 fish, zemërimi ynë kundër Krajlit. Atje, qka në kështu që nuk e mësi? Hajde, më Loke. Hajde, e forë, hajde. Hajde, hajde. Hajde, me gajret, hajde. Hajde, më i motër, hajde, hajde. Ajkun, hajde, më i drimnesh. Hajde, Loke. Rosh, më shqik. Asë në kone, ma gjerpashës kjo s'ka bërë vaki. Zemër në fort, Loke. Hajde. Në shokës na e gjithu në këtë ditë zetë. Kur s'do të harroj, më i bi? Me gajret, hajde. Po që keni kështu me Loke? Që është gjithë kjo gjë me kjo vaj? Të gjithë pan të merë më sy. Hajdo Loke, zëmë në gurë. Malkuar qovë shokrajl. Gurë e shkëm për këtyre bjergëve raftën bëty si hak. Për këto dje pa që na i lebosh. Për burat, djent e fëmijët që na i vrat. O Loke. Si mund dhe të bëjnë njëri u kështu o bjë? O Loke, po mos ja bëni qefin armikut. A i këtë do që nejtë na mbuloj vaj e gjëma. Do të marrim hak për këto djepa, për të gjithë djepat e Kosovës edhe Drenicës. Hajde mofra, ngrejeni kokën, bëhoni burnesha, zëreni se ishin luftëtar të qetave tona e uvran duke luftuar me armikun thikëm thikë. Ajkun, po ndimoj ato gratë atje, që kam kështu që nuk pushon? Ku po shkojmë o gra, po marrim borqet në kra e po shkojmë në marrë. O të mesh, o kobi që rembi ne. Pa i patur kujt faj o bij, në tokën ton, në vatanin ton, në të drejtën ton. Po, Loke, në tokën ton që ne nuk do t'u alëshojmë kur. Po prap do t'kthejemi të kullat, o Loke, e do t'i bëjmë treja flak, me kulmet ngrejur sërisht. Mbahën jo pisnike, bani qka për ju thot shota, edhe azemit ju do t'shkulla për të treten herë, pa jo lëna azemit për mbatë burnesh. Hajdo, e ti t'lumë të goja me ajku. Motor. Asë po në një? Cim. Nif. Po qyshe dhe ju këtu? Më nuk ju njoha pra. E kush mund në njoha, motor? Jemi bërë për t'ju dhimë surgurit e drurit. Së po njohim vetën tonë. Zëmër ngur, Nif. Apo më një gjojnë? Ta shë keni për detyrë t'më një gjojnë. Po, mëri, motor, po t'një gjojnë. Ti e kape pushkën me vakë, të shotë. Kishe të drejtë për besë. Edhe ne duhet ta kishim bërë këtë. Po nuk është vonë kurrë, Nif. Na për nerin ton po luftojmë. Edhe për ne nuk ka rrugë tjetër më shoqë. Qysh tash e dua një pushë në krah. Njashtu cym. Do të bëjmë derman. Ajkun, hajde, kaloni atje. Do të ndajim zjarr, hajde. Hajde. O zot. Ngriu. Gjer këtu duroj loçkë za. Oj! Jo. A keni një pushë për mua, more? Ku po shkoj kështu? Të kthehem e të vras sa të mundem! Ku po shkoj kështu? Qëndroj, bi! Qëndroj, motër! Do të marim neha kjoti! Me dhe të trem ka kjo djeb bosh. Kjo djeb bosh është më i rënd se mali që i që vit. Ajkun, unë po shkoj ma ta në shtegut. Ndizu një zjarët në vlarë. Kujtë është këtë fëmi? I shocës. Pas të në fëmi? Po. Lian? Po. Kjo rojë.
Po ti, më qik, si e kemi? A i kun? Sa i njak e shoto sonë, mëri motor. Pas ka si një motor të mirë. A i e martuar? Jo. Ne me shoto në rritëm bashkë. Por fati ju në kje tjetër. Ta shoto ku am prap me të. Fiu pas ke bërë shoqe më e mirë tani. Mirë shota, po ti, më qik. E me loke. Edhe unë si Drenica. Si kjo Kosovë. Me fat të trazuar si ato. Morën gjak një burë dhe vesh të kshote munda gjestre. Si që pëmshi. Kanë bërë vaki këto gjithmonë. Bani vetë në qik. Pa shote Galice nuk do t'isha e gjallë. Moj gras, po më duket mirë kësë mirë. Oh, me beta dhe këtona të du. Ingrata shot. O Drenice ngratë. Ty me flak po del nga të katëranët. Qëndromoj në antrim nesh që s'na le kur vetëm në ditët më të vështira. Po ne. Po ne qysh mund të lëm ty kështu. Na i bëj halal të gjitha me nëmë zëmër lua nesh. Duam të në shfarosin të gjithëve me robe me fmi me të paret mram. Na fshin nga faqe e dheut. Ty me flak po del nga të katëranë të Kosovë. Turmat shpërngullur ish me boqën kra. Gra e fmit të me ruar të përgjakur të mërdhir. Edhe plava e gucia po digje nanën tjetër. Edhe ajo malsi e gjakovës trime e bujare që na u gjetë. E na është gjetur gjithmonë. Që vi kam ajon vlaznore e ka quar gjithmonë në kam. Edhe tash, përna ndimon, përna strehon, përna mban me buk. Eh, ty të një fshat mirën, mëj malsi. Mirën a ke majt 12.000. 12 vetë më e vogla shpi. Kosovë, nuk të lëshoj mi omoj nanë për pa vdek të tanë. Shotë. Më falë. Më falë, ubi, që vajtova aqë pahishëm. Por jemi gra, ubi, jes durojmë dotë. Po ti qka po banë këtu vetë? Po vështroj Drenicën. Më mblodhë një lëmsh në grykë. Jo, ubi, mos të shumë më këto sritë për lotër. Shpartim dhe zemër, besatash po t'ja pundë. Hajtë, ubi. Qo? Sa hishën të rika kë kapurë që i bardë, o bi. Ky gërshet i fjetu. Sa vjetë ka pa u shplekstu një herë, o shote nëmës. Do të vija jo ditë që të shohi shumë fëmi në kullë. E ta shplekst i shatë gërshet shdo darke para se të bishë. Këtë gërshet luftrësh, trepta. Ky gërshet qoftë litarë në gryk, për të gjithë rëmiqët e këture trojeve për jetë. Drenica do të roj, prap do të kthejemi ati ashtu si shna theti shpar. Edhe Kosova do të roj. Ajtë bi, që, që u sokoleshe në nësë. Po, loke, do të kthejemi. Ti shkote zjarri, unë një tash po vi. E, sokoleshe në sokolesh. Në në svab smas ju zëmra. Që janë këta djepa kështu? Nuk ka kohë për një nullë, jo? Miq. A, ti që nge moja ikun. Që nge bërë zanë mali, e? Pe që nge veshur si burë. O, miq. O, miq delia.
Ndalli njëherë o buri dhe u të veçana halin e grave të shkreta. S'po di kujtja që aj halin ma përpara juve po vetësime. S'po ndalon, ha? Eju, po të kam thyër buk ka qerë me këta duar, bre. Apo s'më njohë? Ti kam vajtuar me shkujt e vrarë të shtëpis. Gjithkush në këto anë ndalon për mua si për një burë të vaktit, se kam qarë trimë, gjelmosha luftëtarë, dhe vajet e mija ka rënqethur gure drue jo manjerës. O, së njohë, për këtë djelë që përëndoj dhe dolin nesër përsëri në Kosovën tonë, së njohë. Vaj ke bërë vërtet, por burëresh ke qenë. Edhe burëve të zemrën ua ke bërë gurë. Vaj ytë o motër ka qenë si kushtrim për luftë. Por tash, s'di pse u likështova ka që shumë o miqë. Edhe shota më foli. Ka të drejtë. Ta dje pa bosh mi lujtë në mend e kokës. Pse? Bosh kanë mbetur këta dje pa? Vetëm djali Azemi dhe një tjetër. O, pas këtë drejtë. Dje pa bosh. Ata kanë frikë edhe nga fosh një tonën tjep. Cili është djepi i shotës? Ky këtu. Nuk është i çmir. Përbes fort keq, gjumi se mori fare. Hajde, largohuni. Mos e rini ashtu grumull te koka, sikur i ndilli keq. Po që duhej bre ky fëmijë në mes të luftës. Mos e thuj atë fjalë, Ormiq. Gjithkujt i duhet fëmijë, Ormiq. Në luftë i kanë rritë kjo Shqipëri gjithmonë fëmijët, brez pas brezi. Mos e rini është të grumull të koko, ju thash. Eu, burri dheut, fol një fjalë. Apo je i zemruar me mua. Më thirë edhe ti njëherë me emër, o miq të lija, dhe përbes ka për të mu zgjatur jeta. Ka për të haruar të më marë plumi. Kur të thërret fëmija si kur të zgjatet jeta. I kam dashur gjithmonë fëmijët. Por jeta më iku malit me pushk në dorë dhe fëmijët nuk arritan të më thërrisni në emër. E kam këtë copshkët të tjerë në shpirt. Qohë, burë dhe u të se paske në rrëthuar gratë. Apo të gjonë se që bëhet ordjale. Hajde pra qëkëm në luft. Të marim hakë së bashku. Një mi prita i kanë gritur jetës onë. Qohë, burë. Ja të kaloj në vjetra dhe një cak të lidhë në pranga. I digjon. I digjoj. Kjo zhurën për mua është këmë. Pak. Pak kemi bërë, pak e nuk dim shtë bëjmë më tepër. Ja dhe drenicën e dojgjëm. E përsëri ata nuk e lëshojnë pushkën për kundra zi revolta e tyre shtuar. Kjo më bindi dhe më tepër se pashdu kur Azem Galicën nuk kemi bërë asgjë. Të dija trim, por si ishdu këta jo buka që ka ngrënë me tëtë pas ka prishur jo stomakun, për të qka më rëndësi. Atentatit të shtoj, e kjo i arritë më tepër lëvdin ati. Ju ka qakët nuk e vleni askojtë. Në qovë se ju më honi gjithë shkam bërë për ju, më mirë pranoj plumën që më zdëgjoj më fyre të tila. Që the? Ato prita që më ngritën Azem Galicës e Miç Delizë janë djerëza dhe gjaku im.
O, nuk e di pse këtë zhurmë nuk e dëgjoj dot më është. Këng, zoti komandant. Edhe ky motiv nuk është shkruar pa gjak nga ranime. Dëgjoj. Me distyre prangat e mizdelis kërcasin më shumë. Me gjitha të zem nga lica jeton. Dëgjon. Jeton dhe jeta e ti është vdekja ime, po dhe e jokja. Kemi akoma shpres. Qfarë? Mizdelia. Falë me qartë. Mizdelia me gjithë i dënuar me vdekje, ndes s'ka vdekur, zoti komandant. Të thua ta blej Mizdelin, në? Jo me para. Po tere? E mora vesh sa zem Galica i vrau djalin krye plakut. Jo. Krye plaku ja la në besë Mizdelia. Mjaft. E mora vesh. Te i zbëre gjë tjetër veç se më nxitë një mendim që un po e bluaja në kokë. Pak më parë qortova tani jam majbur sa të falenderoj. Më thirr krye plakun shpejt. Ha, krye plakun. Si u dhëm? Kjo zhurmë nuk është më torturojnë se për ata se sa për mua. O, Zot, nuk di qëkam. Mbas e frikë. Po nga kush? Krajli pret rezultatin e punës sonë për Kosovën. Po valë vetëm nga Krajli kam frikë. Ullëm. Ngushëllimet e mija i dashur. Të vetë Krajlit. Ne do të marim hak për djalin tuaj, por edhe ju nga na juaj... Unë zbëj do të gjë. Desha të them, a zem Galica duhet hequr qafe. Unë kam zidur një njeri që është gjak me të për të vra. Por si shduket kjo është e pa mundur. Si? Edhe ti gjukon si disa afrikaman që besojnë legjende me gjisa nuk ju vëfajë. Për dërisa dhe ushtarët e mi kanë filluar të besojnë sa i është një dragua që se ka plumbi, bile disa kanë arritur dheri aty, sa të njërënduat lartë për para sa i klithë me vërtë rënqesë, o pritë a zemë Galicën! Ajo klithëm në ka prishur gjumë. Pra ndaja i komit duhet zhdukur. Te mbroni gjithë mileti, dhe jo vetëm tu, po derin Malcit Gjakovës. Malcit Gjakovës te? Po, ka dhe më. Ata kanë ngritur një komitet për mbrojtjen e Kosovës me qenë në Shkodër, që e drejton Hasan Prishtina, Bajram Curri dhe Hoxh Kadria. Ja. Bërë që mos deri sa i gjeta këte. Kanë të drejt disa nga e prorë të mi që mendojnë se këtu s'kemi të bëjmë thjesh me kaçakmali, po me ushtrit regullt. Ky status duhet dërguar Beogradit. Shë zoti komandant. Me gjitha të, ne nuk u besojmë legendave të mos u masim ko. Unë tani këtu do të rasë Mizdelin. Pse? Ti do i kërkosh gjakun e të dbiri. Ajo shumë i rrezikshme. Edhe i lidhur me pranga. Jo, por... Kërkoj për krahjen tënde me çdo kusht, kaq. Alo. Alo, Burgu. Burgu. Më sillni këtu shpejt Mizdelin. Po. Unë nuk di si të sillem. Ti je baba i Qazem Galica i ka vrar të birin. Po. Ai është luftari Qazem Galica i ka vrar njeri ju në marë në bes. Po si ku... Unë kam mjetet e mija. Ullu! Mizdelia. Ky zotëni pagoj për ju një shumë të madhe të hollash që t'ju shpëtoj. E kur në pyëta se qështu t'a bëj këtë sakrificë, ky zotëni mu përgjigjë. E bëj tha për jetë Kosovës, se vetëm Mizdelia shkriu tër jetën e ti për Kosovën. Ka harruar të flasë vetë zotëria? Ja kam bëllur gojë në vrasje e të birit. U vrameti? Ma vrau a zem Galica. Si? A dit që të kabën ty më vran djalin,
Malkuar qofta Zemgalica. Njështë pafashëm vreta Zemgalica. Beshtyrem është Zemgalica. Një njeri që shetë vatanin nuk e ka përgjetë vrasë edhe djalin të ndë. Shetë vatanin. Miqë Delia, do doja të bisedonim bashk. Dhe ja, ndryshe nga atje në luginën e zanave, këtu nuk ka as një grua, po atje pëthuaj se s'fole fare. Që kërkoni nga unë? Unë kërkoj gjakun e timbiri. Unë gusht, po mëzë. Këto pranga edhe fjalet mi kanë lidhur. E unë kërkoj gjakun e qindra djenëve kosovarë. O, oh, shumë po kërkon zoti komandant. Dhe po kërkon një gjakë së të përket. Po të jetë puna për gjakun e tyre. Atë gjak të kërkoj unë ty. Kërkoj Azem Galicës. Azem Galica ka derdhur dhe i gjakun e vetë bashkë me ta për këtë tokë. Azem Galica po derdhë gjak për Italinë. Nuk e besoj. Azem Galica po i ve pas shpinë e këti populli thikën atë thikë që i dhrojë generali francesë Bashle. Azem Galica nuk shkel mi gjakun e vëlesë. A i shkel mi gjakun e timbiri. Ta thash. Atë gjak të kam unë borqë. Më vjen keqë. Më vjen keqë nuk ditë këndosh, po urdhëro kjo gazetë tregon për travëtinë e ti. Unë zdi i shkrim e këndim, por tradhtin e lexoj. Azem Galica nuk e shet kur Kosovën. Po pse jemi kaq i bindur për ta? Sepse i besoj vetes. Mua dhe Azemi na ka pjell një nën. Jo. Bindu po të them, ja, të paguaj sa të duash. Vetëm bindu për të vërtetë. Ta hej dënimin me vdekje. Vetëm bindu. Të në lojtë të alimi. Vetëm beso se Azem Galica është rrëtarë. Kur? Mos lëvisni. Ja ku u takuam përsëri, zoti komandant. Erdha në emërt atyre grave dhe vajzave që vrave në atë kullë. Në emër të gjitha vajzave dhe grave tona. Në emër të drenicës djegur. Zonjë, një lutë e më nuk... Gjen! Me urdhrin tëndu vrane u dojgjën qindra njerës. Ajde qënë malkimin e tyre! Zonjë, mështuaj! Miq Delia. Mos jam me andër. Jo. Ditë për diem. Po, vartet nuk jenë kam në andër. Miq, Kurt, si janë shokët? Na u vranë shumë, miq. Por edhe ne vranë. Edhe atë. Përse e vratë? I biri këti zotnije qëlloj prapa shpine mbi Azemin. Si? I ati qëllon prapa shpine popullin. Urdhri për djegin e drenicës ishte i këti, dora ati. Zonjë, lutem unë. Urdhëro tash burgun të liroj të gjithë shokët tanë. Alo, burgu, urdhër i prerë, të lirohen sa më parë të gjithë të burgosurit. Urdhër nga lartë të lirohen sa më parë të gjithë të burgosurit. Zonjë, tani ju lutem të më falë jetën. Ty të ka dënuar Kosova. Pritë malkimin e popullit, gjela! Ku jeni timat e Azem Galicës? Vishë unë i Qiqavicës, o hej! Aje burë, mirë se vjetë. Jeder. A pret dasmorë, Azem Galica? Bujrum, bujrum. Konaku ynë ka nevoj për dasmorë si ju. Nga Shkupje nishi po vinu shtarët e Serbit. Është mushur gryka e Zveçanit edhe fusha e Kosovës. Plot 10.000 ushtarë. Edhe nga Serbia po vinu shtarë tjerë. E ata nuk vin me marnuse, por jetën tonë, lirin tonë.
Nga në tjetër, kralë Aleksandri bashkë me pashishin po dun të akthejnë prapa me të zogun Tiran. Tër lumin e kralisë kanë mbledhur me vete. Ne duhet të apengojmë këtë plan tyre, duhet të animojmë qeverin e Fanolit. Kshuna parositë dhe Hasan Prishtina e bërëm suri. Gati, gati, jemi gati me vdeka, Zemgalica. Nga qastin qast, pritet filloj sulmi tyre. Fort po në binë qaf. Por shkan që në bëjnë. Për ne shka mortë. Sepse për Kosovën nuk ka mort kur! Të lumë të dojë, hajë burë! Hajë pra, në për isti ka me burë! Azep, pa shota! Po nesa e saj dhe mu po më bën merak, por nuk kemi kohë me pritë. Edhe unë bënë e gabim gjelash me shku. Gabove, dhe ajo gaboj që shkure nisi atë punë. Ajo ështu nga gjaku i Kosovës, nga gjaku i Drenicës. Gjaku i Drenicës dhe i marë Kosovës në ashtynë të hidhemi në sulme të fitojmë. Po vjenë shote Galica! Ja, erdhe. Mirë se ju gjejt, Rima. Mirë se gjejt, Rima. Gjallë je o shot. Po pse kush tha se kam vdek? Gabove, shot. Ma bëj halalaze. Mora hak për ato gra e vajza që na i vranë në atë kull. Mora hak për nën sherifen. Për djalin, aze. Djalin? A ishte burë? Nuk arriti të bëhej burë. A ishte burë dhe burët nuk qahen. Troni vetë, pa djepi nuk mungën. Vlesër keni të fala nga nësalliku i Mitrovicës. A morë një ngro. Bashkë me kërë plagu në prijes. A i vladan bestymi që pëhet. A i vladan bestymi i prijnë të shi asaj ushtrije kundër nesh. O, Zem Galica. A do në miqë, Zem Galica. Në shpinë e ti, kur kush nuk është miko, miqdelia. Bueno. A ku je mërë miqdelia? Të dinim në burg. Prej Mitrovicës bashku po vim. Fille prej zyres në qëllikut. A i shoda mi zili duart. Edhe ti pranove, a? E, mos prano po deshe. Azem, ma bëj halal he burg. Mos që thuj e të fjallë, o miq. Pa i shoda disi në ndau, e po kjo shod po në bashkona. Vetëm armiku nuk mund në ndaj. Hetë të lumë në goja. Hajt pra trima, në për isti kame. Nuk më morë më bëtej. Po një zbëtej. Sa shumë janë. Ja, po sërmojnë tanët. Hajde, luft, hajde. Po sërmojnë Azem Galica. E një ombi kalë. Ja dhe data shokë. E dhe mi qëtëlija po je pushtrimin. Mark Milan, o Mark Milica. Jam Kosova e tërë në plisa. Plisa në njërë nanë, derë më derë po shkoj me gjamë. Derë më derë, shpi më shpi, në të kulla kush ka hi. Zhullë se ilmani me kapa kli, flak të kuqe, e ty më gëzi. He u plumë kush ka Zem Galica. Që ndonë? Një grupë luftarësh po njitëm për këtu me vikë. Dikush është plagosur. Surant. Ndoshta është plaga e fundit. Azem, mos e thuj këtë fjalë. Ku janë shokët, shot? Këtu jemi, Azem. Të gjithë. Miq. Bek. Këtu duhet u kem pranë si gjithmonë. Tokë si gishtat një dore. Azem. Qo e krytë, shot? Të vdesim për Kosovën është si të lindim prap. O toke dhimjes dhe krenaris. Toke gatuar me gjak.
trimërit që gjithmonë. Ti se duran do të huin. Ma jep një pikuj. Shot. Trupin të ma jilni në fundin asaj shpele. Që kur të mos më gjej armiku. Mos po pikon kyshkan. Nuk dua lot. Shkembi po loton Azem. Jo ne. Vazhdoj luftën shot. Mos u daj kur nga trimat. Një shqipe po fluturon. Shkra e forës gjithmon o shqipja jon. Azem! E, Azem Galica, nuk arrita të japas një pik uj. Mi falë një vlejzër këto pika lotë. Mos ma merë një përsa mërë do pësi. Azen. Azen, no. Përgjigju edhe një herë e buri dheut. Që shumë nga më kështu. Apo je i zemruar se po lotoj. Ja, po i fshi lotët. Po jo, piko ka vetë shkambi. Po qanë Kosova për ty Azem. Fusha, Mali, Bjeshka. Po unë Azem mo, si munde mo. Deteja po vazhdojmë. E dëgjoj zërin tëndë. I dëgjoj trimat duke thirur, o, pritë Azem Galicën, o, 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 Azem, o. Shod, boj e fort, në jep edhe neve Zem. Azemi nuk ka vdekur. Kush e fakte? A, Shod, si e lidhën besën. Po, vlazën. Shod, nëse në lejon tash, mura. O, Azem Galica! Ku është Azem Galica? Nuk është këtu. Ka zbritur në Drenic. Po ne prej Drenicet po vim. Pse e lebet e jënë? Azemi po në pretë. E du, Azem Galicën gjallë avdek.
Po t'ja shot, çfarë ke kështu? Vlezër, Azemin Allah, armiku të mos e dikte. Të mos i lëm grykte në zetat pushkve të naftohen trima. Na pri o shot. Hajt pra trima, na prifte mara. O, prite Azem Galicën, o!